Përshëndetje. Sipas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të rejave më të rëndësishme deri tani. Nga 3973 testime të kryera për 24 orët e fundit janë konfirmuar pozitiv për koronavirus 467 qytetar. Në raportin ditor të rasteve, Ministria e Shëndetësisë bën të ditur se si pasojë së mundjes nuk mundën të mbjetonin edhe 7 qytetar, ndërsa aktualisht janë 7561 pacient aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Në spitalet COVID po marrin trajtim 159 pacient, nga të cilët 19 janë në gjendje më të rënduar. Janë shëruar 427 qytetar gjatë 24 orëve të fundit, duke e quar numrin të shëruarve në 173.870 që nga fillimi epidemisë. Kryeministri Edi Rama ka bërë sërish ndryshime në qeveri. Me vendimin e Këshillit të Ministrave, Almira Xhembulla është emëruar zëvendës ministre e Turizmit dhe Mjedisit. Xhembulla ka qenë më herët deputete e PS-s në Dibër. Ish kryeministri Sali Berisha nga Foltorja në Lezhë ka deklaruar se më 11 dhjetor do të mbledh kuvendin kombëtar të PD-s. Kjo lëvizje e Berishës ka ardhur pas përjashtimit të tij si pjesëtar i grupit parlamentar të PD-s nga Lulzim Basha. Ky i fundit tha se vendimin për përjashtimin e Berishës e mori pas kërkesës nga SBA, pasi ish kryeministri u shpall non grata bashkë me familjen e tij për korrupsion. Prej disa kohësh Berisha ka nisur mbledhjen e firmave në mënyrë që të mbahet kuvendi kombëtar i PD-s. Nga ana tjetër, kryetari i PD-s Lulzim Basha ka deklaruar se sa të jetë ai kryetar i partisë nuk ka për të mbledhur asnjë kuvend kombëtar që të marrë në shqyrtim vendimet të qeverisë amerikane. Eridana Çano, drejtoresha e Agjencisë për Dialog dhe Bashkëqeverisje, e ftuar në radarin informativ në ABC, ka theksuar se agjencia ka si qëllim rritjen e cilësisë së shërbimeve për qytetarët dhe zbulimin e abuzimeve që bëhen në administratën publike. Çano ka treguar se ka pasur ndëshkime në radhët e administratës publike deri në gjoba e heqjes të ditës së punës. Çano theksoi se agjencia duhet të jetë e përhershme dhe të bëhet një mekanizëm që alarmon për shkeljet e administratës publike. Kuksi merr fitoren e dytë radhazi dhe kreun provizor në kategorinë superiore. Veri lindorët mposhtën 1-0 Dinamon. Ishte kroati Edi Basha që shënoi një super gol në minutën e 28. Pas 7 ndeshjesh Kuksi mban kreun me 14 pikë, po aq sa ka dhe Tirana, e cila ka një ndeshje më pak dhe luan nesër në transfer të ndaj Vllaznisë. Ndërkohë Dinamo mban vendin e 5 me 9 pikë. Kaq për momentin. Ne do të përgjigjsojmë çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dishni ABC. Për lajme më të reja dhe detaje më të hollësishme, lexoni në abcnews.com.